E kemi thënë, mos i largoni infermierët, mos i largoni inspektorët sanitarë, mos janë dalni shtesat mjekve, mos bëni veprime cilët ju jepni atë pasqyren se pandemia ka përfunduar në Kosovë. Ju e kini bërë këtë. Ky është gabimi më i madh, që njerëzve ja u kini dhonë lirinë që nuk ka virus në Republikën e Kosovës për shkak të qeverisë së re edhe të menaxhimit të situatës pandemike. Kjo është ndeshkimi edhe gabimi politik, strategjik, menaxherial. Riktheni njerëzit për me menaxhuar raste spitalore. Riktheni mbështetjen për stafin mbështetës dhe stafin profesional shëndetësor. Riktheni inspektorët për mbikëqyrjen e masave të liruara pa asnjë lloj analize. Dhe pjesa tjetër që ndërlidhet me vaksinin, me vaksinimin e popullatës. Po, keni menduar që me vaksinimin e kryeministrit do të ngarejnë edhe 50.20% popullatës të presin rand për vaksina. I keni mbyllë dyrt edhe të shtunën edhe të dielën. Kjo është fatkeqësi, kjo është keqmenaxhim. Andaj duhet reflektim tjetër.